Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 21 me mua si Klajda Shorja. Do të kemi një hapësirë interviste. Ju uroj mirësardhje në studio zotit Lisandër Hoxha, nën kryetari FRPD-s. Faleminderit që jeni në studio në orën. Faleminderit për ftesën. Do të nisë me një pyetje të drejt për drejt. Gjatë këtyre viteve ju kemi parë aktiv në protesta, në organizime opozitare, por emrin tuaj nuk e pam në listën në kandidatëve për konsultim me anëtarët. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi është një pyetje shumë e përgjithshme, megjithatë po e them troç, nuk e di. Nuk e di se ku kam gabuar në raport me çfarë kam gabuar dhe pse nuk isha pjesë e kësaj gjë. Siç nuk e di unë, nuk e din edhe 3300 anëtarë tjerë, të cilët personazhe, të cilët janë propozuar nga rreth 15-17 demokrat në seksionet e Partisë Demokratike dhe deri më sot nuk ka një përgjigje se çfarë ka ndodhur me njerëzit, kush është gabimi i tyre, ndoshta PD-ja duhet bëjë transparencë me gjën. Do të thoj sepse ne kishim disa kriteret cilat u kaluan, pra lista e parë nga 3600 emra zbriti në 960 emra. Po këta 960 emra që kualifikohen, që i ka propozuar dikush, që ka një lloj kontributi të madh vogël, nuk e përcaktojnë komisionet, e përcakton jeta politike që bën etj etj. Pse ranë në 300? Dhe pse këta 300 dhe jo 600 çka tjetër apo e kundërta? Dhe me një trend lapsit ka ndodhur diçka që kanë gjallur pak nëjësi, kanë gjallur habi. Dhe unë mendoj që duhet pak më shumë transparencë me njerëzit, sepse nuk është konkurs administrator, një jemi politikan, dikush kapacitet më i madh, dikush më i vogël, por në fund e kemi shërbyer me devotshmëri forcës politike në cilën aderojmë. Dhe kjo është një gjë që unë nuk di të t'ja përgjigje sot. Me siguri që ditët vazhdim do t'a gjej përgjigjen, por konkretisht çfarë nuk e di. Kam 20 vite në Partinë Demokratike, jam rritur aty, e kam filluar si që ishte koha atëherë në vitin 2000 me Vinovil dhe me postera, dhe kam përfunduar duke patur një karrier hap pas hapi deri tek antari këshillit kombëtar dhe nën kryetari forumit rinor. Jam munduar me mish dhe me shpirt të sjell fitoren Partisë Demokratike në çdo kaos, siç e that edhe ju, dhe besoj edhe pjesa më e madhe e demokratëve din, kam patur një marrëdhënie të sinqert të përkushtuar me atë gjë që un kam besuar që po bëj mirë për vendin. Pra ne aderojmë partitë politike për të shërbyer vendit përmes këtyre forcave politike. Dhe Lisandri ka qenë, unë kam qenë gjithmonë në vijën e parë të gjitha aksioneve dhe do jem gjithmonë në vijën e parë gjitha aksioneve sepse jam demokrat dhe pres që kjo forcë politike të sjellë ndryshim në Shqipëri. Vërtet e besoj. Pra qenia ime deputet apo jo, unë vitin 2019 lash mandatin e deputetit, mund bësha deputet, edhe 10 herë po të ma jepnin do dalia prapë. Sepse i përkas një familje politike e cila është ngritur mbi lirin, mbi shpirtin e njerëzve dhe nuk është ngritur mbi pazare dhe kulisa apo skema të cilat mund të denigrojnë qëndrime dhe qënjit politike që sot aderojnë Partinë Demokratike. Kjo parti ka disa tradita, le të themi ne, të cilat e bëjnë të ndryshme nga forcat e tjera politike. E para është liria, e cila i bashkon njerëzit. Shprehi të lirisë brenda Partisë Demokratike gjen pafund. Pra Forumi Rinor është një strukturë shprehi e lirisë se ka qenë disa herë antikonformiste në raport me partinë, kur ata kanë gjykuar, trend kanë gjykuar që partia ka gabuar. Dhe unë mendoj që është e vështirë t'i thuash sot një demokrati që për shkak një konkursi emri yt vlen më pak se emri i juaj apo ana sillta, sepse nuk ka një standard në botë që pikëzon kontributet politike të secilit prej nesh. Vendimarrja, lista në Partinë Demokratike, dhe unë mendoj kudo, është vendimarrje politike. Organet e larta të partisë, patjetër duhet pyesin antarësinë, por ne nuk kemi parti e majt që ta bëjmë si kooperativ. Se antarësia të marr një rast hipotetik. Kandidati X merr 10.000 vota. Në rrethin ku ai është deputet, partia ka 500-600 antarë. Nëse se duan 500 antarë, po e duan 9500 tjerë. A përcakton kjo që këtë e donë antarësia? Antarësia është mendimi elektoratit. Këta janë dilema të mëdha të cilat krijojnë paqartësi të njerëzit, krijojnë paqartësi të elementet politik Partisë Demokratike që kanë dhënë kontribut dhe po japin kontribut. Ja po të marrë rastin e Klevis Balliut. Klevis Balliu të kishe qenë 30 vjetë kryetar komune, dhe 27 vjet tjera drejtor që tu nxinte jetën aty, drejtori hipoteka, ku diun kush është posti më i urryer sot në administratë. Nuk kishte si të eliminojnë atë formë, një djalë i ri që ka 2 vitet e 3 vitet e fundit që nuk pushon një ditë
as të djelave, për Partinë Demokratike, për kauzat që PD-ja ka ngritur, nuk meriton atë lloj sjellje, ka mënyra fisnike për të thënë tjetër që kontrata jonë politike vazhdon, kandidimi yt duhet ndërprerë. Pra ka mënyra të ndryshme. Procesi i Partisë Demokratike duhet ta theksoj këtë, unis për të bërë njërisi. Është kreti ndryshëm nga i Partisë Socialiste. Socialistët kanë frikë nga vota, kanë frikë nga votimet, demokratët nuk kanë. Nëse është gabu diku, është më mirë ta pranojmë, sesa kemi qasje hipokrite, të themi gjithçka po shkon mirë, t'i rrajmë shpatullat njëri tjetrit, dhe në fund ditës të shkojmë me zemër thyrë tek 25 prilli, që për ne është e pafalshme mos t'i japim Shqipërisë shansin e integrimit në Bashkimin Evropian. Bandat e Edi Ramës do të marrin fund me 25 prill. Megjithatë, nëse shkohet të bashkuar aty, dhe ky është qëllimi im sot, që unë t'ju them demokratëve, t'i them kryetarit të partisë dhe strukturave drejtuese, është emergjente që të gjithë njerëzit që nuk dinë sot se pse nuk ekzistojnë politikisht dhe pse meritojnë më pak se disa njerëz tjerë, s'po i hy kontributeve kush më shumë e kush më pak, se vendimi është politik dhe duhet të jetë politik. Unë nuk pres nga antarësia, po pres nga ata që antarësia ka zgjedhur për t'i përfaqësuar, se nuk është hera e parë që marrin vendimin në emër të antarësisë, pse u dashka këtë rradhë që shpiki mekanizma si të eliminojmë njëri tjetrin politikisht 6 muaj para zgjedhjeve, kur gjithë të energji, gjithë të fokus duhet ta shkarkojmë tek ajo çka shqiptarët presin prej nesh. Ata presin një listë mirë, ata presin një parti demokratike të bashkuar, presin programin konkurues që unë mendoj PD-ja ka më të mirin në këto 30 vite dhe shumë shpejt partia do ta shpalosë të program. Ata presin prej nesh që të jemi të motivuar secili prej antarëve, se nuk është one man show gjëja që të shkon dikush dhe e bëni vetëm të fitoren. Ajo është fitore për bashkët, është punë dhe sakrificë çdo ditë. Ne do t'i kërkojmë votën shqiptarëve dhe kemi treguar dhe kemi dëshmuar që gëzojmë legitimitet në gjithë gjërat që i kemi propozuar shqiptarëve. Por kjo fazë ka një handicap, është më mirë t'i themi që diçka nuk ka shkuar mirë dhe kërkon më shumë sqarime, kërkon ndoshta edhe një fal atyre njerëzve që janë lënduar, se dhe mund ta lëndosh tjetrin. Kur nuk jep një arsye që ti nuk skualifikohesh apo kualifikohesh nga një organizatë, nga një strukturë. Dhe ky vendim ma ndikoi negativisht apo pozitivisht në Partinë Demokratike? Unë mendoj që nuk është vendim pozitiv, tani ne mund dalim, mund të themi që ishte hera parë dhe patjetër herën e parë mund mos ta bësh mirë sepse dëshira është e mirë, qëllimi është i mirë, feedbacku mund mos jetë i mirë. Unë besoj që feedbacku nuk është i mirë. Unë besoj që feedbacku ka nevojë urgjente për të rishikuar në mënyrë që askush të mos ketë arsye për qenë zemërthyr. Nuk do bëjnë gjithë deputetët, është normale. Ja, unë nuk dua të bëj deputet për shkakun. Kur kush më pengon mua të kaloj fazat e konkurrimit? Çfarë janë këto faza konkurrimi? Pse po konkurrojmë? Ku po konkurrojmë? Nuk është, ky është model administrate publike. Unë jam antar i Këshillit Kombëtar, kam një dosje unë në burimet njerëzore. Pyeteni zotin sekretar të burimeve njerëzore dhe do t'u tregoj që gjithë antarët kanë nga një dosje. Patjetër. Po si do shkoj të plotësoj formularën? Sikur jam, e di si është kjo, sikur një drejtues në administratë, ke 20 vjet punë aty dhe pas 20 vitësh vjen dikush dhe thotë plotëso këtë formularin, të shikojmë aftësitë tua profesionale. Po e bëj këtë punë. Pra, janë ca gjëra që më tingëlluan çuditshëm. Unë nuk dyshoj tek sensi pozitiv. Kjo ishte një nismë e përkrahur nga partnerët tanë ndërkombëtar, por duke pas parasysh realitetin shqiptar, kulturën e popullit tonë, Emmanuel Kant i thoshte një rregull pa moral që mos e zbato. Ai mund të jetë shumë i mirë për perëndim. Por ndoshta duhet parë ndryshe. Por duhet parë në kontekstin si funksionon. Se apo të marr shembullin e Besnik Dushaj, kryetari i bashkisë Tropojës. Më ka ardhur shumë keq që doli i sulmuar nga antarësia. Dhe dini çfarë? Mbi 70 persona familjarë të kryetarit të Bashkisë Socialiste kanë votuar për të eliminuar konkurrentin që do ta mundë të zgjidhë tashmë. Besnik Dusha është një demokrat që la mandatin si kryetar bashkie për Partinë Demokratike. Ka mënyra të tjera për t'i thënë stop bashkëpunimit politik me dikën. Ka mënyra më të sjellshme, më fisnike, më normale se sa ti thuash që ty nuk të do antarësia. Po kjo s'është e bukur. Nuk është etike. Duhet gjendesh e një formulë, po kjo ka kaluar, kjo nuk rregullohet më. Dhe a ishte ky proces, le të themi që i dha pesh antarësisë në hartimin e listave të kandidatëve, ndryshe nga ajo çfarë mendohet? Antarësia duhet pyetur, sepse ne provuam
2017, kur nuk u pyet antarësia dhe, të them të drejten, nuk është se morëm rezultatin e dëshiruar zgjedhor. Antarësia duhet pyetur, por përgjegjësia nuk është antarit. Pra, unë të kam shoqe dhe jam antar seksionit dhe do të propozoj se të kam shoqe. Pa. Po përgjegjësinë e ka kryetari partisë dhe kryesia dhe këshilli kombëtar si organi më i lartë organizativ. Dhe në këtë kontekst, duke pasur parasysh se kujt i shkon fatura e përgjegjësisë, vëmendja do të ishte më e madhe. Në këtë moment unë i bëj thirrje Lulzim Bashës. Të ngrihet një strukturë e cila të komunikojë në mënyrë urgjente me gjithë personat që janë lënduar pa dashje, edhe të stisur edhe nga mediat e Tiranës që tallen me produktin e procesit dhe e keq përdorin, në mënyrë që asnjë demokrat mos jetë i paqartë. Meritokracia në Partinë Demokratike duhet të funksionojë. Në qoftë se zgjedhim strategjinë e gabuar dhe hym në teknikalitete administrative, në anex kontrata si t'i fusim njerëzit thërë njëri me tjetrin politikisht, për mua këto janë budalliqe që nuk i shërben 25 qeshorit sfidës tonë të madhe për të sjellë Shqipërinë më afër Bashkimit Evropian. Nëse do merremi me këto, dhe na duket partia si Game of Thrones, që unë të bëj një puç, ti më bën një puç dhe unë s'ka do emrin ty dhe emri i asaj kalon, kjo është një idiotësi që nuk i shërben demokratëve, nuk i shërben momentit historik ku ndodhet Shqipëria, dhe nuk i shërben pritshmërisë që në radhë parë demokratët, pastaj gjithë elektoratit. Dhe një kohë gjatë për të përfunduar me që bët krahasimin me Game of Thrones. Unë mendoj që jemi 6 muaj para zgjedhjeve, Partia Demokratike ka burimet më të mira njerëzore për të konkurruar në zgjedhjet politike, ka burimet më të mira njerëzore me cilat mund të krenohet dhe do kërkoj votën shtëpi për shtëpi tek shqiptarët, ka programin më të mirë elektoral, na duhet një Pax Demokratika, po jo në termin sociologjik, por po i kthehem kontekstit historik të Pax Romana, pra paqja e brendshme e Partisë Demokratike, ku eksponent caktuar senator, po i themi në thojza, që kanë bërë histori dhe ka një peshë elektorale caktuar të bashkohen, sepse kanë për detyrë të rëzojnë një të keqet madhe që quhet Edi, Rama dhe Ramalindja, se nuk është Partia Socialiste, është një sekt jashtë PS-s, por tani e keni vënë që përmend Fatos Nanën, se i duhet edhe vota e fundit. Pra, ju kujton nostalgjikve, ka dhënë porosi mos vini gjoba, bën atë babaxhanin, po është i skaduar. Partia Demokratike uroj dhe e lus çdo ditë Zotin që të mos rrshas në drejtimet pa ditura dhe të humbas busullën 6 muaj para zgjedhjeve. Të kritikosh forcën tënde politike nuk është diçka e lehtë, është diçka e vështirë, cilën unë nuk e kam bërë as 2017-ën, kur ka qenë një moment shumë i vështirë edhe për mua personalisht, sepse kam parë gjëra që nuk imagjinoja që mund ndodhin, megjithatë sot kam vendosur të flas dhe të jem transparent për hir të interesit publik, të interesit demokratëve, të interesit shqiptarëve për ta parë vendin më afër Evropës, për të parë Lulzim Bashën kryeministër me në krah të gjithë demokratët. Shpresoj shumë që të reflektohet. Është herezi, ndoshta portalet do merren tani me këtë punë. Është herezi të flasësh në këtë vend, shpesh herë njerëzit çojnë për armik, po unë nuk i kam të komplekse. Unë nuk kam marrëdhënie hipokrite me Partinë Demokratike, me ata që më kanë besuar dhe me ata që më njohin mirë kontributin, vlerat dhe atë çka unë kam ndërmend të bëj me aderimin tim aty. Në gjykimin tuaj, a ka krijuar kosto duke krijuar çarje të strukturave? Në shumë deg kemi parë pra një gartë të fortë mes kandidatëve, si e shihni? Tani, për mendimin tim, siç e thash edhe në fillim, qëllimi besoj dhe realisht e besoj, ka qenë mirë. Pra ne duhet të jepnim listën e fitores Shqipëris, hajde ta bëjmë një vendim kolegjal, të gjithë bashkë. Mirë, po harruam anën, mënyrën se si funksionojnë gjërat në Shqipëri. Dhe shpesh herë ndoshta nuk duhet lënë jashtë vëmendjes kultura jonë si Ballkanas, mënyra si funksionojmë, dhe për pasoj produkti ka lënduar njerëz, produkti ka ofenduar njerëz, produkti ka nxjerrë në pa vlera negative të shoqërisë shqiptare, cilat edhe Partia Demokratike me shqiptarë, kështu që normal aty jam, që paragjykon një njeri, i punohet kundra dikuj, eliminohet dikush pa garë, pushkatohet dikush pa gjyq, kjo shoqëri ka bërë, si kanë bërë të huajt, ne i kemi bërë. Dhe për pasoj, produkti sjell diçka që nuk i shërben kësaj force politike. Mund dalim gjithë ditën dhe themi jemi krenar që antarësia u përfshi dhe bravo antarësia, ishte spektakolare, mbuloj media, falemderit, pati paragullësi, po pati paragullësi. Kandidat që kanë shkelur
30 qershorin e 2019-s, që kanë legjitimuar zgjedhjet lokale, janë kualifikuar në zgjedhje, dhe njerëz ndershëm të cilët i kanë qëndruar besnik Partisë Demokratike, nuk janë kualifikuar. Tani me çfarë të drejte zoti komisioner, komision, kryesi, këshill kombëtar, kualifikon një tradhtar të Partisë Demokratike që të shiti sfumi. Dhe nuk kualifikon, nuk duhet t'ia përmend emrin, një që la mandatin parlament. Kush është mëkati i këtij dhe kush është benefiti i këtij? Nëse pranojmë gabimet, zgjidhja vjen më shpejt. Nëse i shtyjmë gjërat, shpallim Lisandr Hoxhën tradhtar armik Partisë Demokratike, ka paguar ama me dal studio, se janë gjëra që ndodhin shoqërinë tonë ndonjë. Nuk zgjidhin problemin. Kështu që un them, urgjentisht çdo i lënduar duhet kontaktuar, i duhet kërkuar ndjes, duhet ftuar sepse janë vlerat Partisë Demokratike. Në këtë gar ka të humbur dhe të humbur janë shqiptarët. Sepse nëse shkojmë zemërthyer në 25 prill dhe nuk jemi një trup e vetme të unifikuar drejt fitore, sepse meritojmë ta çojmë Partinë Demokratike në fitore, ç'vlerë ka pastaj? Ja e bëm të ndenjëm krenar që e bëm të mbyllëm gojën gjithë, por do shkojmë copthyer. Partia bën sikur na cakton, ne bëjmë sikur punojmë. Nuk është normale kjo. Unë refuzoj këtë marrëdhënie, refuzoj këtë hipokrizi, ndaj po flas. Zoti Hoxha, a e vendos ky proces në pikpyetje të ardhmen tuaj? Në mënyrën më absolute, unë jam demokrat. Nëse diçka nuk më pëlqen te partia ime, unë e them, sepse i till jam, dhe kam për ta thënë gjithmonë, gjëra që unë i gjykoj të drejta dhe përbëjnë interes publik, dhe përbëjnë interes për sakrificën e mira familjeve që sot po vuajnë nga keqqeverisja, unë do dal dhe do flas. Luftën, s'është një luftë, betejën për parime, se nuk është luftë, betejën për parime, unë e bëj tek shtëpia ime pra shkoj sa ata ma lejojnë. Nëse s'ma lejojnë, pastaj çfarë bëj? Unë do ta bëj aty, unë do lobëj se kjo është politika, që ti thua mendimin tënd, lobën që të mbushësh mendin sa më shumë njerëzve që ti ke të drejtë dhe pastaj shumica vendos. Unë mendoj që dhe shpresoj shumë, do ta takoj edhe kryetarin Basha, do ta bisedoj edhe personalisht me të këtë që po ju them këtu, vendosa ta them publikisht sepse shoh që edhe nga bisedat me njerëz politik që ndihen të lënduar nga procesi, kanë besuar te dikush ose tek disa njerëz se do e meritonin të kalonin këtë fazë, kjo fazë nuk bën deputet, se ata kanë faza të tjera, po do meritonin të kualifikoheshin në këtë fazë. Vazhdojnë e pranojnë, apo qëndrojnë? Duhet takuar, duhen sqaruar, duhen orientuar, në mënyrë që ne të shkojmë të motivuar për fitore dhe jo zemërthyer drejt fitore, se nuk i shërbejmë askujt. Pra, ky moment duhet qartësuar. A ka mekanizma për ta qartësuar, apo duhet delegjitimu gjithë procesi? Këtë le ta zgjidhin kokat e mëdha të Partisë Demokratike. Mendimi im është që ka diçka që nuk shkon, dhe nëse e fshehim, nëse i shmangemi problemit, bëhemi si pala tjetër, që thotë tu s'ka si problem, ne jemi krenar, deri në vdekje dhe në fund vdesim politikisht. Dërsa ne jemi realist, kemi marrëdhënie të sinqertë me njëri tjetrin dhe me shqiptarët, dhe më mirë i bëjmë publike, dhe i shkojmë drejt zgjidhjeve se sa të presim që diçka e mirë të zbresë nga qielli dhe të ndryshojë situatën si magji. Këto nuk ndodhin në botën reale. Njerëzit janë konkret, duhen takuar, duhen sqaruar, ndoshta një strukturë e re duhet marrë me këtë punë, ka nga ata që s'duan bën drejtora, se ka dalë një psikoz tani, një ide tani që të gjithë ta dojnë drejtore. Nuk ka njerëz që nuk duan të jenë. Unë nuk dua të jem drejtor. Për shembull, do më lësh zemërthyer, s'do të jem as deputet as drejtor. Do më lësh pasqaruar, kështu që në këtë kontekst unë them duhet zgjidh në mënyrën më absolute ajo që bashkon demokratët. Në të kundërt, pasojat janë të panjohura. Zoti Hoxha, dhe një pyetje të fundit. A mendoni se Partia Demokratike po humbet më shumë energji për zhvillimet brendshme, ndërkohë që duhet të ishte në terren përballë Partisë Socialiste? Ne jemi në terren përballë Partisë Socialiste. Në fakt, strukturat e Partisë Demokratike, Forumi Rinor, dhe më le të flas sepse për këtë di më mirë, Forumi Rinor i Partisë Demokratike, sot që flasim, është i pakonkurrueshëm në numër në raport me Freshin dhe çdo konkurrent tjetër politik. Strukturat e Forumit Rinor kanë hedhur të gjithë fokusin të votuesit për herë të parë dhe ka një dyndje të gjimnazistëve që duan të angazhohen zgjedhje. Është ndryshe votuesi që t'jep votën dhe nuk vjen kurrë këty, por e i pëlqen një radhë të voton, dhe është ndryshe një 18 vjeçar që afrohet për të marrë rol në fushatën elektorale. Dhe është bërë një punë kolosale, para disa javësh isha në Tropoj dhe bashkë me Belindin do të lëvizin në gjithë Shqipërinë. Strukturat janë caktuar, janë gati dhe po shtohen çdo ditë. Partia Demokratike, në këtë fushatë elektorale që po vjen,
fokusin kryesor të saj do të ketë trind. Energjin më të madhe do të hargjojnë trind, sepse ata kanë më shumë për të dhënë. Janë edhe imazhi më i mirë i Shqipërisë, fëmijët janë, rinia janë. Ne kështu e konceptojmë ne të djathët. E majta i koncepton si problem trind. Duhet i gjezdisi, duhet i largojë nga Shqipëria, e ka shpopulluar vendin. Në tre çerekun e Shqipërisë nuk ke familje pa një emigrant. Është mërë. Lën sofrat bosh, shtëpiat bosh, lën prindrit në shtëpi, gratë fëmijët për një copë bukë. Së është bërë vendi i pashpresë. Vriten për kanabis malësitë madhe, se ka kthyer drogën model suksesi shoqëror. Pra njerëzit thonë, duat merë me drogë, se duat ja hedhë varfëris, se ja filani, ja fisteku dhe në fund vritën bashkë. Kjo është fatkesi kombëtare, cilën do ta mundi me çdo kusht. Zoti Hoxha, isha e kënaqësi t'ju kisha në studio në Ora News për të bërë këtë analizë së bashku. Faleminderit shumë për ftesën. Përfundojmë këtu këtë hapësirë informative, unë ju falenderoj që na ndoqët bashkë, mirë, takofshim në edicionin e radhës.